Hello, si jeni, u me dalish ka reklama nga Big Brotheri dhe vendosa të bëj një quick unboxing sepse unë po bëhem gati për një udhim të gjatë dhe do më duhen shumë skin care, sem si do jem pra këtu kur të mbaroj të aporosis dhe kësa radhe kam fjallën për farmacinë Hondari në bashkëpunim me The Organic Farmacy se është këtej dhe më sjellën disa produkte që mua do më nevojiten nisur nga kjo është the kit quhet the clear skincare kit. Pra është një kit që nëse u thoni, siç do u thoj unë dhe nuk doni të merrni full sizes, janë të gjitha produktet. Mua më ngjan si një vitamin. Si ato vitaminat e dikush, që kanë qenë shumë të ngjyra. Dhe është fix kit sepse këtë e fut në çantë dhe nuk ka fare hapësirë, po e hap para ju. Opa. Paska dhe një letër që tregon të gjitha produktet që ju gjeni këtu brenda. Do t'i hap një nga një. Ju e dini që nga The Organic Pharmacy un kam këtë këtu. Which I love it so much. Më pëlqen shumë. Është vitamina C dhe në të vërtetë diferencën 100% fytyra. Okej, okay, atëherë që ti kem edhe këtu produktet janë në këtë mënyrë të paketuara. Si fillim është Peppermint Facial Wash. Është pastrusi, është peceta që pastrojmë të gjithë gjënë, më përshenë ka se që nga detajuar, është sinap me sa shikoj, është serumi, toner, në të kundër, do me thëmë stepi 2 është kjo, stepi i 3 është face cream, dhe stepi 4 maska me clay mask me seaweed. Më pëlqen shumë se janë shumë vogla dhe mund t'i vendosni edhe kështu në kuletën tuaj, por edhe brenda këtij paketimi që mos ju prishen. Ky është produkti i parë, pra, mos humb shumë kohë, se gjatë 2 minuta thjesht duke treguar paketimin e parë. Dhe nga Clear Skin Care Kit, kalem te produkti i dytë, i cili është prapë nga Organic Pharmacy, gjithçka është nga The Organic Pharmacy dhe Farmacia Hondari. I gjeni të gjitha produktet aty. Ky është full size dhe është The Peppermint Facial Wash, është pastrusi që ju e pat në travel size, në mini size, është kjo këtu, ka një ngjyrë të çuditshme, po është peppermint, pra kjo do pastroj dhe do ndihet goxha, unë mezi po pres ta shikoj, ta provoj, ta testoj, dhe ju do ta shikoni vetë se sa bukur do duket, për këtë ju a theme bindje, se që do ta shikoni. Kalon dhe produkti i tret, i cili është, unë me kam hapur, është mask me acid hyaluronik për të korrektuar rrudhat e fytyrës. Pra dhe kjo është një mask. Këto janë weird të Organic Pharmacy, se nga që janë organike, shikoni që që një base këtu nuk këtu e shikoni vetëm që është si lila, si është iridescent dhe është mask. Tani nuk me duhet jetë leave in mask, pra që unë e vendose dhe e lë. Po, nuk besoj se po duhet jenë nga këto maska që ti e vendosa dhe flon me këto pasaj, bëjnë gjumë të bukur, për të qeni bukur pra. Me zi po presë këtë, me zi po presë, që në kam me acid hyaluronik. Dhe kalem të produkti i fundit, por ka një rëndësi maksimale, pasi unë zbulova ju tha serumin C, të The Organic Pharmacy, and I loved it, tu kam një serum C, por në ndryshe këse rada. Qëfar duhet të them që është ndryshe? Është një vitamin C. Si fillim njerë kjo është Glow Serum, është acid hyaluronik, vitamin C dhe aloe vera, kjo këtu. Dhe kjo që kam unë është vitamin C, thjesht vitamin C, opa, zilja. Si të më kujtoj që unë duhet filloj të mendoj për primin. Dhe është pra thjesht një vitamin C, kurse kjo këtu, me thënë shikoni teksturën, ju do thoni me dzidza. Pse jo? Nejse, nuk ka shumë dzidza, është glow. Kjo është vitamina C normale. Thank you. E mos më fillojnë ato komente tani a produkteve për fytyrën përdorin vetëm femra. Një plaku. Unë nuk dua të plakem. Plaku aty ngjas si femra ime në ver që thahet e tëra. Edhe kjo është vitamina C e reja. Shikoni diferencën që ka pak në ngjyrë, por kur e përhapni, është duke gjithçka. Tani nuk e di a duke nxitzat.
Ti do thoni ku do dalë kështu. Do shkëlqej, because I like it. Thank you the organic pharmacy. Thank you Farmacia Hondari. Këto ishin pra produktet. Serumi, maska, pastrusi dhe kiti pastrues. Dhe uroj të më bëjnë më të bukur se që jam. Ne do shihemi tani se reklamat po mbarojnë më duke dhe duhet njës prapë në videot e bigut.